Do të ndalemi tani tek një tjetër autor i sjell për herë të parë në programin Artkand, zonja dhe zotri Leka Rudha. Në fakt është një edhe kjo një tablo vitin 1989 kur prezantova Zef Shoshën, një pa qëllim e thashë që do të ndalemi sërish te ky vit, sepse do të sjellim këtë tablo. Tipiket asaj periudhe, shkolla e mbrëmjes quhet, vaj në kanavac me përmasa 70 dhe 56 cm me çmimin 1500 euro. Në fakt ky është një ndër piktorët e parë që çelën galeritë e para në Tiranë pas viteve 90. Ka lindur në vitin 1953, sigurisht që pas liceut ka punuar si mjeshtri i dekorit dhe i portretit në ndërmarrjen e dekorit në Tiranë, është specializuar kryesisht për posterat, por ka ekspozuar pak, duhet thënë, e natyra të qeta kryesisht, peisazhe po ashtu, por kësaj herën e sillim nëpërmjet një vepre do thoja shumë të ndjerë, por edhe simbolike të asaj kohe, ma domondja disa prej juve që po na ndiqni e dini çfarë është shkolla e mbrëmjes, brezim nuk e di, por besoj që të tjerë e din, edhe ky është një imazh shumë lirik, i disa të rinjve që duket se sa po kanë dalë nga shkolla një ditë shiu dhe pa tjetër të dashuruar. E gjenin dashurin mes njëri tjetrit, ka 5 ekspozita vetjake, 15 kolektive në galeri dhe muze brënda dhe jashtë Shqipëris, cikli i pikturave që dhe peisazheve që ai ka realizuar kthehen nga imazhet të Tiranës dhe periferia e saj, është po ashtu një artist që i kushton rëndësinë po ashtu edhe qytetit të Tiranës, por edhe nga Shqipëria jugore, Himara, do të thoja këtu Berati, Vlora të tjerë. Në tablot e tij ka një dritë të ngrohtë, duhet të them, por shpesh jo natyrale. Nuk e di gjen si të duket ty kjo mënyrë se si ai ka sjellë këta dy të rinj që janë sfondi i parë i pikturës. Do të thoja, ata qendra e gravitetit, edhe më pas edhe sfondi tjetër i plotësuar kështu, në një ditë me shi, duken të lumtur në fakt, bicikletat, shumë pak makina për te. Ajo që më çuditë është gjë e parë se si ka evoluar linguazhi. Pasi titulli që është vënë shkolla e mbrëmjes, ndërkohë që ne të viteve të 80 njihnim si shkolla e natës. A shkolla po le ta themi shkolla e natës atë. Tani na kuptojnë më mirë. Shkolla e natës. Kjo ka të bëjë me dialektikën e zhvillimit të gjuhës, kështu që vazhdojmë pas atë veprën. Ju e thatë që nuk duket sikur është drita natyrale dhe nuk është e çuditshme ky konstatim i juaj, pasi Leka ka punuar në dekorin e qytetit, duke punuar në dekorin e qytetit, veprat mbahen në mënyrë më dekorative. Natyrisht pikturohen me dorë, nuk ka pasur as plotter, as printer. Harrohet, çdo gjë bëhet me dorë. Portretet e udhëheqjes ose anëtarëve të bureaus politike, të cilat dinin nëpër marshime apo vendoseshin nëpër godinat qeveritare, ishin gjitha të bëra me dorë dhe atëherë s'ka pas as projektor, bëje me kuadrat. Dhe llogaritë që duhet ishe shumë i saktë, se po të bëje një gabim të dilte figura e udhëheqësit diktatorit ose apo të dilte pak sa e deformuar, nuk është se do i kishe mirë punët. Ndërkohë që kthehemi te vepra, kur ju thatë që nuk ka, do duket që nuk ka dritë natyrale, ka të bëjë pikërisht me aktivitetin e tij si piktor në ndërmarrjen e dekorit qytetit, ku gjërat mbahen më dekorative. Më dekorative, e cila është një vlerë, duhet të themi, nuk është se nuk është vlerë. Është një vlerë dhe po të shohim dhe ajo që më tërheq mendje është kompozimi. Ka vendosur më në qendër një vajzë dhe një djalë dhe me një çadër ku mundohet që djali të jetë më kavalier, don disa chevalier, mund ta themi. Chevalier. Një lloj romanticizmi që të gjithë e kemi përjetuar, një dashuri që të gjithë e përjetojnë në një moment caktuar dhe këtu është një moment lirik. Është lirik, mund të jetë universiteti, sepse universiteti bëhet me korrespondencë atëherë. Me korrespondencë. Dhe po të shohim këtu prevalon rinia. Prevalon rinia, ndërkohë që pamërsë mund të jetë ditë me shi, dhe ati ka interesuar që ta mbajë ditë me shi pikërisht për të evituar një rrugë e cila mund të ishte një trajshme, i ka interesuar pasi do që t'japi reflektimin e dritave më rrath partë, dritës që e zbe vinë e horizontit, po edhe me reflektimin e figurave mbi tokë duke e thyrë në këtë mënyrë kompozimin. Dhe njëkohësisht ka mbajtur edhe ato që quhet perspektivë. Po tashor perspektiva e ndërtesave është korrekte, ka një natyrë paksa skenografike, pasi është dhe vetë, domon kur ti punon te dekori ose merr, sepse ajo është një farë mënyrë është skenografi, ajo pastaj të kthehet në një lloj pikturimi. Jo, është një influencë artistike, skenografia, domethënë qendrimi skenografik, për shembull De Kergo ka qendrim skenografik. Pra, është një mënyrë qëndrim interpretimi vizual i realitetit. Ndërkohë, besoj ky imazh është në Tiranë apo jo?
duke parë ndërtesa, unë kam përshtypjen që kjo duhet tjetë tek në kratë të maternitetet. E drejt. Këtu duhet tjetë maternitetet, pra bulevardi Zogu i parë. Zogu i parë. Kam përshtypjen është e rrugë. Pasi shofë këto balkonet, vetëm në atë rrugë kanë qenë këto lloj balkonet. Diçka për veshjen, për mënyrën, pra ky fustani deri te gjuri, kjo jaka e tillë. Tani ka qenë, mos harrojmë që një farë mënyrë që duhet studiuar edhe për këtë aspekt, pasi kishte disa kanune atëherë, ku themi kanonet e veshjes, veshja juaj ishte e patolerueshme. Ju do përjashtoheshit nga shkolla, asë shkolla nadhe nuk do pranoheshe faktikisht, sepse në shkolla nadhe shkonin ata që ishin marrëdhënie pune. Pra, që nuk ishin mundësi që shkonin tek, që t'ishin full time. Në shkolla atëherë bënin një, ishin marrëdhënie pune dhe bënin shkolla nadhe, shkolla nadhe. Një shkolla e cila ishte e fortë, me drejtën dhe shumë nga njerëzit e nderuar sot në shoqërinë shqiptare pikërisht këtë lloj formimi kanë marrë dhe kanë marrë me seriozitet. Sepse nuk kishin mundësi të ndiqnin një shkollë. Qëllonte për shembull apo ishin duke punuar? Jo, qëllonte edhe kjo që për shembull në universitet mbushishin kuotat dhe mbesin vetëm disa kuota për shkollën me korrespondencë. Mund të them edhe një kuriozitet tjetër që disa nga çunat e Tiranës duke dashur të evitonin emrimet jashtë Tiranës ku mund të shkonin kukës për 10 vite, 15 vite, preferonin shkonin ushtar. Bënin 2 vjet ushtri dhe nikosisht bënin shkollën me korrespondencë, shkollën e lartë. Kështu që e merrin arsimin e lartë, por shpëtonin vajtjen jashtë Tiranës, e cila pastaj ishte një odisë vete. Më vjen mirë që sollëm në një pjesë të historikut atyre viteve, për një brez të ri, po. Unë do doja ta vazhdoja që kjo vepër e ka këtë vlerë, sepse na rievokon disa histori që mund të jenë aq qesharake ose mund të jenë, mund të themi funny, po një kohësisht ka dhe një dramë brenda saj. Po janë tonat. I kanë përjetuar ky popull ynë. Kështu që pa tjetër ne sillim në përmjet kësaj vepre edhe një aromë, edhe një shije, do të thoja të atyre viteve.